Mirë, do të ndalojmë dhe njërë bisedën, do të kthehemi prap tek muzika. Kemi një grup i Rilindja quhet, apo jo? Është, do t'i prezantoj pas pak, po të dëgjojmë fillimisht këngën, është Holy Night, një natë e shenjtë. Ta dëgjojmë.
Po prezantoj grupin, grupi Rilindja, Jorida Zaima, i këngëtarja e grupit, Luljeta Alizoti në piano, një duar drogitje, Besti Gaçe në tastier, Gjergj Ndoci në bas, Elvis Alushi kitar, ta gazetarët e mi kanë bërë një gabim, atë ka Çurelsin që i bie bateris, nuk ma kanë vënë me emër këtu. Samuel? Samuel kush? Samuel Nikola. Ok, edhe Samuel Nikola. Unë nuk e dija deri në sot që Niku ishte edhe muzikant. Ke studiuar i vogël. Ndërkohë që Niku është mbrapa të gjithë këtyre gjërave që kanë të bëjnë këtu me instalime, me grupin ku njohët? U njohët në Kish? Po, jemi rritur bashk. Dhe në Kish, më kam shkuar 9 vjeç, 10 vjeç. Jam pak zuar atje. Pastor Torin, dhe dhe në njohë shpet, kam qënë fëmi. Edhe gjithë jemi njohër në Kish, fëmi, pastaj takime adoleshentës, të rinjë, ma di vazhdojmë takohemi shpesh bashk, shkojmë dhe shërbes në editës e djel, dhe ashtu si tradita e Kishës e ka, që ka gjithmonë një grup adhurimi, që ka, në me thëmë, grupi adhurimi mund tjetë me instrumenta, pa instrumenta, ka një kor, ka grupin e muzikantëve, dhe që e. Ne përfaqësojmë Kishën Rilindja. Do më ftoni një ditë aty. Pa tjetër. Me kënaqësi vi. Me 25 po të doni. me kënaqësi vi. Po ndërko, pastor Tori, unë pyesja se Jorida ka pas kënduar në Top Show. Shpesh. Po. Unë pyesja ku është dukur kjo vajzë pas ka marrë pastor Tori në Kish. Jo, ju na keni marrë. Jori është rritur fëmi në Kish. Është rritur fëmi në Kish. Ajo dhe Niku janë nga më të hershmit. Me gjithë edhe Gjergji po ashtu. I gjithë grupi që shikoni pas, i kanë bërë ecjen e tyre, unë them, udhtimin e tyre me Zotin. Kanë ecur bashkë me të dhe janë rritur. Dashuria që ata kanë për Perëndin, dashuria që kanë dhe për artin, dashuria që kanë për njerëzit. I mban të lidhur. Unë them që i mban me njëri tjetrin. Oke, ju uroj shumë suksese, gëzuar Krishtlindjet dhe faleminderit që ishit sot. Kalojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë, po flasim për të 10 orë të ngrohtë.